Një instrument. Në rëverin e NASA-s në Mars ka bërë oksigen nga dioksidi i karbonit prej atmosferës së planetit Mars. Ky ishte demonstrimi i dytë i suksesshëm teknologjik në këtë mision, që ditë më parë e fluturoi një helikopter në planetin Mars. Subscribe channelin pika informime që të pasuron e dijen tuaj me fakte interesante shqe. Gjenerimi i oksigenit u përformua në rëverin e quajtur moksje, shkruan BBC. Ajo ka bërë 5 gram të gazit ekuivalent me atë që astronautit i fyen për të marrë frëm për gati 10 minuta. NASA konsideron që është panevojshme të lodhën njerëzit në misionit e reja në Mars për të marrë oksigenin me vete nga Toka, në vend që të prodhojnë atë direkt në planetin Mars. Oksigjeni është gjithashtu një përbërës kryesor i shumicës e karburanteve të raketave, kështu që astronautët do të duhet të mbajë rezervuar të rënd të karburantit deri në shtëpinë e tyre. NASA vlerëson se do të duheshin rreth 25 ton oksigjen për të kthyer 4 astronautë në shtëpi nga Marsi. Është jashtëzakonisht e shtrenjtë të transportosh gjithçka në Mars, dhe raketat kanë kapacitet të kufizuar dhe çdo gram llogaritet. Moksje është një hap drejt zgjidhjes së dy problemeve, duke prodhuar oksigjen në Mars. Moksje thith dioksidin e karbonit nga atmosfera e Marsit dhe ngro atë në një temperaturë prej rreth 800 gradë Celsius, e cila lejon ndarjen e atomeve të oksigjenit nga dioksidi i karbonit dhe pastaj lirimin e monoksidit të karbonit.